Partia Demokratike Shqiptare me në krye kryetarin Mendu Thaçi mbrëm në shenjë respekti për muajin e madhërisëm dhe të bekuar të Ramazanit, organizoi apo shtroi iftar në Tetov. Në iftar ishin të pranishëm antarët e kuvendit qendror të partisë, strukturat partijake, përfaqësues të mediave si dhe personalitete të ndryshme nga jeta akademike, publike dhe fetare. Kryetari Thaçi me këtë rast përgëzoi të pranishmit, ju uroi atyre muajin e shenjtë të Ramazanit, duke u dëshiruar atyre agjërim të lehtë, paqë, mirësi dhe begati në këtë muaj të bekuar, si dhe pas iftarit, Thaçi mbajti edhe një fjalim të shkurtër para të pranishmëve, ku në pika të shkurtra foli për zgjedhjet në Kosovë, si dhe për situatën aktuale politike në Maqedoni. Për herë të parë, Orhan kuptova se lidhjet me Prizrenin kishin arritur ta ndajnë 3-4 lidhjet me Prizrenin. Njërin e kishin ngritur Rusia, tjetrën Italia, dhe më në fundin me Prizrenin kish mbetë në vështërsi shumë të vështira. Edhe të shqiptarët e Maqedonisë u ngritën disa lidhje të Prizrenit. Disa opcione shqiptare, pa diskutim se këto nuk kanë rezultate dhe nuk kanë efekt. Duket se ne heshtim si Parti Demokratike Shqiptare, po ne nuk heshtim heshtja jonë, fletë e vretë më fort se sa e folura në politikë. Ju e shihni se në Maqedoni, këta lidhjet e Prizrenit në Thojza janë në situatë humbur. Këne e kërkojnë një platformë, këne e kërkojnë një gjuhë shqipe, këne e kërkojnë një parlament dydhomësh, këne janë ne ku një sendë hiqë. Në fund një qeverisje, një legjitimim i politikës antishqiptare të partive maqedonase, e cila sigurisht se do të dështoj, po jo me meritën e këtyre të cilët shitën programet, platformat dhe premtimet e tyre, për karike, si sta kryeministri i Republikës Shqipërisë para disa muajve se nuk shitet platforma për karike dhe për tavolina të pushtetit. Ndryshe, Partia Demokratike Shqiptare aktivitetin e shtrimit të iftarit për çdo Ramazan, tani më e ka shëndruar në një tradit pasi që për çdo vit në muajin e shenjtë Ramazanit. Ky aktivitet përsëritet nga ana e Partisë Demokratike Shqiptare.